Kjo që po bëhet sot, po bëhet për dy arsye. Një, që politika e opozitës të shtrihet brenda institucioneve, pra opozita njëherë përgjithmonë të largohet nga çdo ide që mund të bëjë protesta, që mund të protestojë në rrugë, që nuk do marrë mandatet, që do sulmojë, që nuk do presë zgjedhjet e radhës. Ata amerikanët janë të prerë. Po të vinë re, gjitha deklaratat dhe shqetësimi kryesor i funksionarëve amerikan ka qenë ky. E ka thënë disa herë ambasadore amerikane. Humsi duhet të pranoj humbjen. E ka thënë muaj para zgjedhjeve, sepse prekupimi i tyre kryesor ka qenë që nuk duhet që sa mbarojnë zgjedhjet, kemi 4 vjet pasaj diskutim për zgjedhjet dhe protesta për zgjedhjet. Pra qëllimi kryesor për këtë gjë ka qenë pikërisht që opozita shqiptare të vëjë në parlament dhe të fillojë të bëjnë parlamentarizmin. Jashtë lloj ndikimi dhe për një arsye tjetër zoti Brisha është perceptuar që është kundër kësaj fryme ose mund të jetë person i cili mund ndikojë vendimarrje. Dhe për më tepër, dhe disa nga publikimet e ti kanë qenë të ashpra.